kanë premtuar dhe do të jemi përkushtuar në rritjen e mbështetjes politike e parlamentare për institucionet e pavarura dhe të kontributit të tyre të paçmuar në luftën kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë. Ndërhyrjet e strukturave parlamentare apo ekzekutive në veprimtarinë e institucionet pavarura, sidomos institucionet drejtësisë, janë halle të mbartura nga e shkuar dhe nga tradita dhe do të shmangen rast pas rasti dhe në çdo rast kurdo që të tentojnë të shfaqen. Mbështetja nga partnerët ndërkombëtar e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e lutur, e vlefshme dhe një garanci suksesi për nesër. Janë përpjekur të tërheq në këtë rrjedh të pakthyeshme veprimesh opozitën e vendit. Kam gjetur mirëkuptim në këtë lloj diplomacie lokale parlamentare. Në parim askush, edhe nga opozita, nuk është kundër. Por fatkeqësisht, agenda politike dhe strategjia e gabuar politike e ca të paktëve nuk e ka rreshtuar në krahun e dur, por e ka vënë në krahun e gabuar dhe përballë e kundër këtyre përpjekjeve. Do ta mbaj ca kohë në zyrë atë kornizën e xhamt me brenda copën e drujt që u hodh egërsisht kundër meje dhe kundër kuvendit Shqipërisë. Pastaj do e marr në shtëpi, ta kem si një kujtim të keq apo si një mësim të mirë, që dëshmon se dhuna është kurdoherë e dënueshme në çdo formë që ajo shfaqet. Edhe me forcën e kartonit, edhe me brutalitetin e zjarrit që u shfaq ditët e fundit në kuvend. Betejë e karrikeve në emër të karrikes së pushtetit është vetëm një nga shfaqjet e shëmtuara të dhunës që duhet patjetër të tejkalohen. Në përfundim, më lejoni të përgëzoj organizatorët e këtij forumi, zotin Preçi dhe gjithë të tjerët për përpjekjet e vazhdueshme, sidomos gjatë këtyre dekadave të fundit, sa për ndërgjegjësimin e publikut, edhe për mobilizimin e shoqërisë civile, për të rritur pjesëmarrjen e qytetare në qeverisje, për të forcuar kontrollin mbi të zgjedhurit dhe funksionarët publik të gjitha niveleve. Nuk mund të humbas rastin të shpreh gjithashtu mirënjohjen time të thellë për ndihmën e çmuar të partnerëve të miqve tanë, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë Bashkuar për mbështetjen e shoqërisë civile dhe kuvendit. Pjesëmarrja në këtë forum rajonal e përfaqësuesve të rrjetit Southeast Leadership for Integrity, SELDI, dhe të agjencive antikorrupsion nga vendet e Ballkanit Perëndimor është një tjetër dëshmi se sfidat për forcimin e shtetit së drejtës dhe ndërtimin e besimit qytetarëve ndaj institucioneve demokratike nuk janë të veçanta, por të përbashkëta. Ju faleminderit.